Tesla shkurton fuqin punëtore globale me më shumë se 10%. Në një email drejtuar punonjësve Elon Musk shpjegoi se nisma në disa raste detyrohet dyfishimi të roleve, por mbi të gjitha nevojës për të ulur kostot. Kompania ka mbi 130.000 punonjës në mbar botën. Një shkurtim prej 10% potencialisht barazohet me të paktën 14.000 punëtorë të pushuar nga puna. Ndërsa e përgatisim kompaninë për fazën tonë të ardhshme të rritjes, është jashtëzakonisht e rëndësishme të shikojmë çdo aspekt të kompanisë në drejtim të uljes së kostove dhe rritjes së produktivitetit, thekson Elon Musk një letër drejtuar punëtorëve. Si pjesë e kësaj përpjekjeje, ne kemi bërë një rishikim të plotë organizatës dhe kemi marrë vendimin e vështirë për të reduktuar fuqinë tonë punëtore me më shumë se 10% globalisht, vazhdon ai. Aksionet e Tesla kanë humbur 31% që nga fillimi i vitit për shkak të rënjes së kërkesës për makina elektrike dhe konkurrencës së për nga rivalet kinezë. Kohët e fundit Tesla raportoi se regjistroi rënjen e parë vjetore të dërgesave të automjeteve që nga viti 2020, kur Covid frenoi prodhimin dhe shitjet. Tesla raportoi këtë muaj se dërgesat globale të automjeteve në mujorin e parë, ran për herë të parë në gati 4 vjet, pasi ulja e çmimeve nuk arriti të nxjisë kërkesën. Prodhuesi i automjeteve elektrike ka qenë ngadalë në rinovimin e modeleve të vjetra, pasi normat e larta të interesit kanë ulur oreksin e konsumatorit për artikuj të shtrenjtë, ndërsa rivalet në Kinë, tregu më i madh i makinave në botë, po nxjerrin në treg modelet më të lira. Tesla kishte anuluar nxjerrjen në treg të një makine të përballueshme të premtuar prej kohësh, të cilën investitorët po e prisnin për të nxitur rritjen e tregut masiv. Maske mohoi raportin, por nuk identifikojnë do një specifike. Tesla kishte pushuar më par 4% të fuqis punëtore në New York në shkur të vitit të kaluar si pjesë e një round i rishikimesh të performancës.